Shoqata Kombëtare Duke Impritur ka rreth 5 vjet që operon në territorin shqiptar. Problematikat më të thella janë e para, mos regjistrimi dhe mos normalizimi i këtyre familjeve në Tiranë nga ana e dokumentacionit, gjë që si rrjedhoi sjell problematika me regjistrimet në shkolla, problematika me marrjen e shërbimeve në territor, si në qendrat e shëndetësore, gjithashtu edhe për sa i përket pjesës së punës, regjistrimit në zyrat e punës për prindërve, dhe që këtu problematika e papunësisë së prindërve, dhe që këtu rrjedh tjetër pra problematika e shfrytëzimit të fëmijëve dhe gjithashtu mospasja kujdesit prindëror